Kryeministri Edi Rama foli në konferencë për mediat lidhur me Porto Romanon. Rama tha se forcat e errta kanë pasur interes që porti i ri të mos ndërtohet. Nuk kemi të dhëna që kompania është ndodhur në ndonjë presion, por i gjithë procesi është zhvilluar nën presion. Po jo nën presionin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, siç thuhet, pa asnjë argument. Se nuk ka pasur absolutisht jo presion, po s'ka pasur asnjë shqetësim të shprehur as nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, as nga Bashkimi Evropian, as nga askush. Por ka pasur një presion të vazhdueshëm nga faktorë të tjerë, natyrisht të pa interesuar që ai port të jetë një histori suksesi. Keni parasysh që nga aja, kur disa thonë për çfarë duhet një port i ri, se ne kemi portin ton, atë kënetën në zemër të Durrësit, dhe e lidhnin, se tani se kam dëgjuar më, idenë e portit të ri me shitjen e atë dheut në duart e arabëve, në fakt, e vërteta është që përtej ignorancës, që është gjithmonë faktor në mënyrën si trajtohen çështjet këtu, pavarësisht nga rëndësia madhore që mund të kenë, qysh në kryeterës ka pasur forcat interesuara që të mos ecte përpara projekti i portit të ri. Pavarësisht pengesave, Rama paralajmëroi planin B pa dhënë shumë detaje. Por ju siguroj që jo në një, por në një sër vendesh ka forca të cilat nuk e mirëpresin këtë. Dhe kjo nuk ka lidhje me armiqësira të natyrës gjeopolitike vetëm. Ka lidhje edhe me këto. Kjo ka lidhje edhe me interesa tregtare të vendeve. Nëse ju mendoni që porti i ri është një port që ata të cilët i kanë të lidhura interesat me rrugët e trafiqeve mezi po e presin, ju mendoni gabim. Përkundrazi, nuk kanë asnjë arsye ta mirëpresin. Thash dhe një herë, nuk kemi fare informacionin që ka pas në një komponent tjetër që ka ndikuar në tërheqjen e kompanisë. Por unë dua ta shfrytëzoj këtë moment, t'ju jap një mesazh të gjithë atyre që e kanë penguar këtë portin. Dhe që fërkojnë duart se mendojnë që ja dolën. E kanë shumë gabim, sepse thjesht kanë hapur një rrugë tjetër. Një rrugë tjetër që nuk mund ta bllokojnë më dhe nuk do ta ndalin dot më. Dhe në të njëjtën periudhë kohë të parashikuar, ne do të bëjmë hapin që kemi qenë në pamundësi për ta bërë deri tani. Kaq për këtë. Të gjithë ata që kanë menduar se do ta nënshtrojnë qeverinë e Republikës së Shqipërisë, qofshin forcat brendshme, qofshin forcat jashtme, do mbeten me gishtin që do dëshirojnë ta zgjedhin vetë në gojë. Ndërkaq Rama u pyet nëse ka ndonjë vend skeptik në Bashkimin Evropian që mund të bllokojë integrimin e vendit tonë në BE. Ai tha se edhe përplasjet që ka pasur qeveria me partnerët kanë qenë konstruktive dhe se aktualisht Tirana po punon me partnerët evropian për integrimin e vendit në Union.